Shiko, parë në një plan formal të procesit gjyqësor, mund themi që strukturat e drejtësis bën një hetim dhe një gjukim, po themi të shpejt, relativisht të shpejt, baroi hetimi dhe gjukimi për 7-8 muaj. Pa u bërë ende një vit. Pa u bërë ende një vit, pra është një rast i pa precedent, do më thënë, që drejtësia tregon që kur do i bën punët. Mirë po, gjërat marin, ose faktet marin vlerë më shumë në kontekstin do njëherë se sa nga vetë fakti. Dhe po që se ne do të shikojmë kontekstin e procesit ku u zhvillua, ka disa njollat të erta. Cilat janë këto? Së pari është fushata denigruse që shoqëroi, ose jo shoqëroi, por që para... Para priu arrestimin e ti nga kryeministri, pavarësisht se ai thot që ishte një koincidencë dhe nuk kishte lidhje me këtë gjë. E dyta janë disa njollat e errta në aspektin procedural të simulimit të personit që ka dhënë parat. Pra, është një kufi shumë i hollë midis faktit nëse është simuluar vepra penale apo është ka ndodhur në natyrshmëri. E treta që do të thosha unë është një lloj dubël standardi, një standard i dyfisht me raste të tjera analoge të korrupsionit në zgjedhje. Dhe ne këtu kemi disa dosje, jo dosje e Dibrës, por edhe në zgjedhjet e kaluara ka pas persona që u arrestuan për korrupsion zgjedhor. Dhe duket sikur drejtësia ka qenë pak më shumë e verbër me Belerin, kur ka lexuar nenin, se sa me personat e tjerë. I ka parë pak më shumë ata të tjerë. Pra duket sikur Beleri... Nëse lejohet replikat, mund të... Pa tjetër, e kam pyetje, Bregu, këtë. Se e kam dëgjuar si argument disa herë që për rastin Beleri po gjykohet edhe në atë kohë pritej të dënoj, sot është dënuar, ndërsa për rast e tjera nuk ka lëvizur prokuroria. Kjo është konteksti. Ose sistemi paralel, sistemi paralel. Po kjo e shfajson Belerin? Jo, nuk e shfajson. Thash që para në aspektin formal kemi një proces të rregullt, të shpejtë etj etj. Qartë, por ne analizojmë nuk ka vepruar në anë të tjera, duhet mos vepronte me Belerin apo duhet veproj dhe me tjerët siç ka vepruar me Belerin? Ose sepse gjykata apo gjykata duhet të jetë e drejtë dhe e ndershme dhe e barabartë me të gjithë. Qartë. Kjo është imazhi i gjykatës, i drejtësisë, ndërsa nëse ti bën diferenca midis subjekteve tua, atëre nuk jemi në pjesë negative, në pjesë politike po thua, historia. Patjetër. Kështu që si fillim mua më duket që deri diku mund të përdoret Beleri, pavarësisht se ishte grek si një kok turku.